Fluksi e migrantëve klandestin që synojnë të kalojnë përmes Shqipërisë drejt vendeve të BE-s është shtuar, ashtu si edhe tentativat e trafikut. Prej të martës së javës së kaluar, policia e Korçës ka goditur 10 tentativa të ndihmës së paligjshme të kalimit kufirit kundrejt pagesës. Operacioni i koduar perimetri vazhdon në qarkun e Korçës prej më shumë se një jave e gjysmë, duke bërë të mundur arrestimin e të paktën 17 trafikantëve dhe ndalimin e 83 klandestinëve. Treta ashtu quajtur taksit të klandestinëve u kapur nga policia këtë tendë, ndërsa po transportonin 31 migrantë të paligjshëm nga vendet e lindjes së mesme. Arjan Hoxha dhe Riste Melezi, një nga Tirana dhe tjetri nga Kruja, u ndaluan nga policia në aksin rrugor Bilisht-Korç. Ata po transportonin me furgonin tip Benz 12 migrantë të paligjshëm, të cilëve kundrejt shpërblimit ju kishin premtuar kalim drejt vendeve të BE-s, ndërsa Rigels Vesiu, 24 vjeç, banues në Tiranë, kishte marrë përsipër transportimin e 19 migrantëve nga Juglindja drejt kryeqytetit. Ai u vënë në pranga në daljet Pogradecit. Në njoftimet e policisë së Korçës për operacionet, vjetëreset ashtu quajtura taksit klandestinësh marrin shuma që variojnë nga 100 deri në 1000 euro për emigrant me premtimin se do t'i nxjerrin për tek kufive të Shqipërisë për të vijuar rrugën drejt vendeve të Bashkimit Evropian.